Me janë këta moment është vendosëm edhe me kolegun Elvis Sila. Elvis, mirëditat për shëndes. Duket sikur sot nuk është vetëm bojkot, por dhe një formë proteste. Pak a shumë edhe si qishte dje. Ka pasur dhe qytetarë që janë bashkuar avokatëve? Ju përshëndes nga Kurbini Andi, në fakt protestës e avokatëve apo reagimit të tyre ju bashkuan edhe qytetarët ditën e sotme në Kurbin. Ata bashkë me avokatët u mblodhen para gjykatës së këtij rrethi duke protestuar kundër hartës së re gjyqësore që sipas tyre i penalizon dhe ul aksesin në sistemin e drejtësisë dhe rrit kostot financiare për ta. Ata janë kundra shkrirjes së gjykatës së Kurbinit, siç është miratuar nga ana e KLG-s dhe që i referohet kësaj harte të re gjyqësore, por që sipas qytetarëve dhe avokatëve reagimi i tyre do të vijojë edhe në ditët në vijim dhe nuk do të lejohet që diçka e tillë të ndodhë, pasi duke ju referuar faktit se Kurbini është një zonë me rreth 90.000 banorë dhe ka larmi zhvillimesh për sa i përket sistemit të drejtësisë, është e nevojshme që gjykata të mos të largohet nga ky rreth dhe të vijohet. Okay, jemi me kolegun Elvis Sila, i cili ndodhet në gjykatën e rrethit gjyqësor Kurbi në fakt, një gjykatë që sipas hartës së re gjyqësore nuk do të jetë më, pra shkrihet, është një nga 9 gjykatat e shkallës së parë që shkrihen dhe kërkohet që edhe nga banorët, përveç avokatëve, sot edhe nga banorët që një zonë e tillë me gati rreth 90.000 banor të ketë një gjykatë, paktën siç ka qenë deri më tani, me gjykatën e shkallës së parë të rrethit Kurbin, bojkot kundër largimit të gjykatës së shkallës së parë të rrethit Kurbin, por edhe diçka tjetër të rëndësishme duhet përmendur, edhe fakti se po ashtu kërkohet që të paktën për rajonin e Veriut, edhe nga avokatët e dhomës së avokatisë Lezhë, që të ketë një gjykat apeli në Shkodër. Elvis, jemi sërish bashku për të përmbyllur, të lutem. Okay, të presim pak qaste për të pasur edhe komunikimin me kolegun Elvis Hila, ku sot pra jo vetëm që vion bojkoti i avokatëve, të dhomës avokatisë Lezhë, por janë bashkuar edhe qytetarët. E kam në këto mende kolegun Elvis Hila. Elvis, besoj gjohemi në këto mende për të përmbyllur raportimin lidhje me këtë bojkot dhe protest së bashku kundër hartës së regjisore, mund vjosh? Po, në fakt, Andi, protesta ka zgjatur rreth 30 minuta para gjykatës Kurbinit, ku krahas avokatëve të dhomës vendore të avokatisë së Lezhë, siç e tham edhe pak më sipër, kanë qenë të pranishëm edhe qytetarë të Kurbinit, cilët janë bashkuar reagimit kundër hartës së re gjyqësore që sipas tyre është e papranueshme që të mbyllet gjykata e Kurbinit, por edhe gjykata apelit në Shkodër si dhe ajo administrative në qytetin e Shkodrës, dhe kërkojnë që të ketë një reagim pozitiv nga ana e qeverisë shqiptare, pasi në të kundërt reagimi i tyre do të vazhdojë, pra me bojkot të seancave gjyqësore nga ana e avokatëve, por edhe me protesta qytetare edhe në ditët në vijim, pasi siç dihet edhe ditën e djeshme është organizuar një protestë e tillë në qytetin e Lezhës, pavarësisht se kishte një numër të vogël qytetarësh, ndërkohë që ditën e nesërmve do të protestohet edhe në qytetin e Krujës kundër hartës së re gjyqësore që si pas qytetarëve, por edhe avokatëve është papranueshme për ta, pra kjo hartë që është miratuar nga ana e KLG-s. Po masat e sigurisë, apo dhe vlefësimi masave sigurisë, janë bojkotuar gjatë ditës së sotme dhe nuk e di ka ndonjë numër të personave që rrezikojnë edhe të lirohen se mund të kenë kaluar 72 orë.
Në fakt, edhe masat e sigurisë janë bëgëtuar nga ana e dhomës vendore të avokatisë Lezhë, përsa I përket datës 21 dhe 22 qëshor, ka qenë një vendim që është marrë në mbledhjen e kësaj dhome gjatë ditës e djelë dhe që normalisht ka gjetur zbatim. Nuk kemi të dhëna nëse është krijuar ndonjë problematik përsa I përket personave të arrestuar, pra deri në këto momente që ne flasim, por ndoshta në minutat në vijim do të marrim informacionin në të tre gjykatat të cilat I përkasin dhomës vendore të avokatisë Lezhë, konkretisht Lezhës, Kurbinit dhe Krujës për të parë nëse ka patur probleme të kësaj natyre, siç e thatë edhe ju, pra nëse ka patur edhe lirim të personave të cilët për shkak të mungesës së avokatëve në masën e sigurisë normalisht që brenda një afati të caktuar detyrimisht mund të lirohen për sa kohë mungojnë avokatët në seancat gjyqësore. Edhe diçka të fundit shumë shkurtimisht, diçka që duket nonsens Elvis aty është fakti se ju thatë që nesër mund të ketë protestë të avokatëve që veprojnë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kruj. Ata I përkasin dhomës së avokatisë Lezhë. Në fakt Kruja si ndarje administrative territoriale është e qarku Durrësit dhe me hartën e lejë gjyqësore do duhet që të vinë në Tiranë. Qoftë edhe në gjykatën e shkallës së parë. Të paktën është ndoshta shembulli më I qartë se pse protestohet apo se pse janë kundër. Në fakt edhe Kruja është pjesë e dhomës vendore të avokatisë Lezhë Andi dhe si e tillë me hartën e re gjyqësore I bie që të mbyllet edhe gjykata e Krujës krahas Kurbinit. Pra brenda pjesë e dhomës së avokatisë Lezhë janë dy gjykata që me hartën e re I bien që mbyllet dhe Kruja të kaloi pikërisht me Tiranën dhe që dhe atje pritet që të ketë një reagim nga ana e avokatëve ashtu edhe qytetarëve. Është planifikuar që ditën e nesërmve të ketë një protestë ku janë kërkuar edhe është kërkuar edhe mbështetja e qytetarëve pasi edhe atje kundërshtohet mbyllja e gjykatës duke qenë se ka një distancë të konsiderueshme Kruja me Tiranën dhe sipas avokatëve është papranueshme që Kruja të ngelet pa gjykatë dhe të krijohet kjo distancë kaq e largët pra të dërgohet të bashkohet me Tiranën dhe kjo rrit normalisht kostet financiare për qytetarët por që mund të vënoj edhe drejtsin për ta dhe përmes këtyre reagimeve të cilat kanë nisur prej më shumë se një jave synohet që të ketë një reagim pozitiv mund të themi nga ana e qeverisë shqiptare që mos ta miratoj propozimin e KLG-s për këtë hartë të re gjyqësore në cilën pra është parashikuar që të shkrien plot 14 gjykata. Faleminderit Elvis.